Kjo shkurtër duhet të dukur për të, krejt ndryshe nga mua dhe shokët e mi, të cilëve këto 12 vite na janë dukur një pafundësi. Deri pak minuta më përpara, ku të gjithë gënjenim në efektin e emocionit se koha ka kaluar shumë shpejt. Në fakt jo. Këto 3 vite të Ernest Kolishi kanë kaluar shumë ngadalë, të paktën në krahasim me gjimnazet e tjera. Kjo sepse 7 orë mësimi janë për 7 orë mësimi. Mos të bëj pjesë të llogaritjes dhe 5 minuta të pushimit që na ka marrë Zush Gafrina gjithë këtë vit. Por nuk janë ato të cilat kanë matur gjatësinë e këtij viti. Padyshim janë dijet. Mbaj mend ditët e para në Kolish, kur gjithë mblidheshin bashkë të amfiteatrit dhe ndishtin leksionet e profesor Armalit mbi komunikimin dhe gjuhën e trupit. Ishim aq të vegjël dhe informacionet që merrnim ishin dhe më të mëdha se ne. Mbaj mend më pas që kishim orët e para të logjikës. Pas çdo ore logjike të gjithë vuanim nga një dhimbje e tmerrshme koke. Deri kur më vonë pastaj u kthye jo vetëm në një lëndë të preferuar, por dhe në një krenari ndërpersonale. Më pas, një gjë tjetër që nuk do harroj nga Kolishi janë projektet. Projektet tona të para ishin në fakt një lloj me projektet e çdo maturanti të gjimnazeve të tjera. Një klikim i thjesht në Google, një copy dhe paste në Word dhe gjithçka përfundonte me një task print. Nuk ishte vonë momenti kur kuptuam se kjo nuk ishte as një projekt kalues tek Ernest Kolishi. Aty u njohëm me burimet, citatet, të merren që na fuste breti nga plagjatura. Por më vonë, një vazhdimsi të kësaj kishin edhe esen. Mbaj mend që pas një rutine të gjatë të steshëm në rëndë shoqërore, arritëm të bënim dhe një esen mbi makromolekulat në kimi dhe një esen mbi syze 3D në fizik. Nuk besoj pas se ka ndonjë temë në këtë botë për cilën ne nuk jemi të aftë të bëjmë një esen. Dhe mos harroj, se më vret mësuese Eriola. As një paragraf do ketë më pak se 7 fjali dhe kujdes me atë kohën e tashme. Krahas tyre, nuk mund të flinim gjumas fundjavave. Nuk na lita hapësira kampingu në Livat, gjithja e tmerrshme për në shpellën e Kollumbasit, që duar të pyetë se jam gjithë deri atje. Për një spi të darkës, Voskopoja, Thefti, Rugova, rafting në Osum, vizita në Bylis, barbekyu në Kepin e Rodonit. Festat të ndryshme të organizuara, kërcime këngë, apo qoftë dhe veprimtari brenda shkollës, shfaqjet e çdo lëndë, nxjerrja e talentit tonë dhe sigurisht aktivizimi jonë si qytetar të denjë të një bote të nesërme. Mbledhja shisheve për riciklim, kujdesa për gjyshat e shtëpisë së pleqshve, aventurat me superheron e shumë të tjera si këto. Një kohë vërtet e gjatë, por tani e kuptojmë se sa e vlefshme dhe se sa ndryshe nga çdo eksperiencë kafeje e gjimnazistëve të tjerë, sepse jetë kemi dhënë e kemi marrë në këmbim deri në njerëzit që jemi bërë sot. Të gatshëm e të aftë për të përballuar një realitet jo shumë të drejtë dhe jo shumë të pastër. Gati për t'i treguar të tjerëve se ne që u lodhëm këto 3 vite, jemi në fakt ata që do të shijojmë më shumë vitet e ardhshme, ku frytet e punës tonë të dalin në pa e ne të ndjehemi vërtet krenar. Në fakt krenar jemi që tani, teksa njohim vlerat dhe potencialet tona se sa vlen gjithë secili. Ne jemi të përgatitur fort dhe nuk jemi gënjur për atë çka na pret, sepse ajo ka qenë gjithnjë reale. Në rrëfimet e mësuesve tanë, në këshillat dhe në nxitjen e vazhdueshme për të qenë ndryshimin që kërkojmë të shohim në botë. Përpara 3 vjetësh, erdha tek Ernest Kolishi me një ëndër të madhe. Një ëndër të cilën e servira hapur tek secili i cili mbushi në kumtime të ëndrës pa nga vetja, nga përditshmja, eksperjenca, udhtimi dhe mbresa e gjithë secilit. Erdha dhe thash më të mirën, duke nxjerr peshën e përgjegjësisë dhe korrektesës, duke u frymëzuar e duke ngritur lart në qell nga ajo çka më pret dhe sigurisht, duke njohur e mbajtur për krahu njerëz të vërtet, më ndihmuan që të njoh e të gjej vetveten, ata që nuk u lodhen asnjëherë të dëgjuarin marrësitë mia mbi botën që unë dua të ndresh. Dhe ata jeni padyshim të gjithë ju. Ju kolisa që diplomoheni bashkë me mua sot, por nuk kam se si mos veçoj të gjithë ata që dhanë zërin e tyre për të përfaqësuar më sot. Klasën time 12-dyshit. Fillimisht dua të falenderoj që më lejuat mua të ngjitem sot këtu e të mbaj fjalimin. Ju e dini mirë se sa e dua unë këtë moment dhe se sa gjatë e kam ndërruar. Ndarja nga ju dhe shpërndarja e gjithë secilit në kërkim të ëndrës së vet, paksa më tren. Nuk e di nëse do të jem më e njëjta pa mbështetjen tuaj, duke kujtuar se sa forcë më dhat ju në kandidaturën time për presidente dhe më pas në fitoren që ju e dëshiruat njësoj sa dhe unë. Hëdërdan, më thuaj ti mund të ripa për më tërë sot të çështjen e presidentes?